Dega e Partisë Demokratike në qytetin e Patosit ka festuar 21 vjetorin e themelimit të saj. Në veprimtarinë organizuar për këtë rast morën pjesë themelues të kësaj dege përfaqësues të grupit nismëtar, antar, simpatizant dhe militant, si dhe deputete e Partisë Demokratike për qarkun e Fierit. Të gjithë së bashku kujtuan vështërsitë dhe problematikat e ditëve të paruara ku në qytetin naftëtarëve u ngritë para dege Partisë së Parë Demokratike në historinë e vendit tonë, si edhe u sollën kujtime nga angazhimi i demokratëve të Patosit, intelektualëve dhe punëtorëve naftëtar. Në fjalën e tij të hapjes së ceremonisë festive, sekretari i degës së Partisë Demokratike të Patosit, Pëllum Hoxha, foli për veprimtarinë 21 vjeçare të degës së këtij qyteti dhe punën e palodhur të demokratëve për të rikthyer ata në pushtet, të cilën sipas tij e përdorën për të cilën ndryshim dhe zhvillim. Jemi sot në këtë ambient për të festuar 21 vjetorin e krijimit të degës. Rruga në për të cilën kemi ecur këto 21 vjet nuk ka qenë lehtë. Është dashur punë, mund sakrificë, vizion, besim dhe për hirtë së vërtetës arritje në degën tonë nuk ka munguar. Dhe për këtë kanë merit gjitha antarët, struktura drejtuese, të gjitha ta që na kanë mbështetur, na kanë besuar dhe na kanë votuar. Kryetari i degës Partisë Demokratike të Patosit, Miti Tapia, tha në fjalën e tij se programi Partisë Demokratike i orientuar dhe i zbatuar në qytetin e Patosit i ka shërbyer rritjes së standardit etik të qytetarëve, zhvillimit të biznesit, rritjes së cilësisë së shërbimeve për komunitetin si pjesë e rëndësishme e politikës qeverisë. Ta gëzojmë festën 21 vjetorin e zgjidhjes së degës Partisë Demokratike të Patosit. Më lejoni që në emrin tuaj të përshëndes për mirëse ardhjen në këtë fest tonën të gjithë forcat politike që janë aleate në qeverisjen e majorancës, si LSI-n, PDU-n dhe Partinë Republikane. Më lejoni të përshëndes të gjithë pjesëmarrësit që na nderojnë në këtë fest, edhe qytetin jonë, si gjithë qytetet e Shqipërisë, në u përfshin në valën demokratike të fund vitit 90. Kështu që intelektualet naftëtar të qytetit tonë, duke mbështetur dhe nga masa e njerëzve, për të hequr atë frikë për të cilën në Patos dihej se si ishte terrori komunist në naftë, ishte nga më të egrit në degët e tjera, themeluan në datën 26 janar të 91-shit Partinë Demokratike degën Patos. Unë përshëndes të gjithë nismëtarët që dhanë kontributin e tyre në themelim të kësaj dege. Urime, nderime dhe respekt për ta. Po ashtu duhet përshëndes edhe ata demokratë dhe demokrate të cilët kanë dhënë një kontribut të vyer në degën tonë dhe sot nuk ndodhen midis nesh. Janë ndarë nga jeta. Nder dhe respekt për ta. Demokratët e orëve të para, intelektual dhe përfaqësues të popullit Patosit në instancat më të larta të pushtetit legislativ dhe atij ekzekutiv, kujtuan me madhe nostalgjiort e para të themelimit të Partisë Demokratike në terrorin dhe represionin e partisë në pushtet të sistemit komunist. Në Patos ishin dy përpjekje të para për të krijuar Partinë Demokratike. Dhe në fund arritëm që në 25-26 dhjetor të krijojmë degën e Partisë Demokratike. Dhe kemi krijuar këtu te barangat e shpishëm. Kërkimit me interor, njësh nga antarët e parë të Partisë Demokratike, mori bustin e Meroqës edhe thyu ati. Ato ditët dhe para, kam pasur fatin që me Zotin Shanaj kam punuar në atë kohë dhe i kemi ndjekur të gjithë veprimtarit, të gjithë që nga krijimi dhe ecurinë e Partisë Demokratike, vështërsit që ajo pati duke pas parasysh veçorit që kishte sektori ynë i naftës, dhe ju e dini, unë jam naftar, kam punuar 24 vjet në këtë sektor. Ata njerëz, kaq punëtor, kaq të mirë, nga njerëz e qoj veten me fat, që kam qenë pjesë e naftëtarëve të këtij vendi. Emocionet e shumta dhe të veçanta, sonë dhe prononcimet e deputetes Mesila Doda, studente e dhjetorit përfaqësuese e rinisë studentore dhe e kreut të grupit të deputetëve të qarkut të Fierit për Partinë Demokratike Sokol Oldashi, si dhe kryetarit të degës Partisë Demokratike për Fierin Ferdinand Murati. Në fundit këtu ka qenë misioni i Partisë Demokratike, që ditën e parë themelimit të saj, pra shndërrimi i Shqipërisë në një vend europian.
një vend evropian në të gjitha aspektet e jetës, një vend ku qytetarët dihen të tillë. Dhe besoj 21 vjetor kemi të gjithë të drejtën për të qenë krenar si forcë politike, kemi arritur gjëra që janë të pamendu, kanë qenë të pamendueshme 21 vjet më parë. Shqipëria e sotme është Shqipëri që bëhet me shpejtësitë të statusit vendit kandidat, është një Shqipëri antare NATO-s, është një Shqipëri që për 3 vjet rresht kryeson rritjen ekonomike në Europë, është një Shqipëri që nuk është prekur nga kriza. Është një Shqipëri që lëvizet lirë me qytetarë, kontrata politike që ne kemi me ta, është përkthimi i mbështetjes popullore me vota në punë dhe në arritje objektiva shtrëngjeshme për vendin. Në këtë aspekt ne kemi ende shumë për të bërë dhe ju apërsërisi objektivi i parë i madh tashmë është Shqipëria e zhvilluar për vitin 2017. Do të thotë që është sigurt që kemi nevojë për një mandat tjetër pune, një rikonfirmim vitin 2013 për të vazhduar atë ecuri jashtëzakonisht pozitive që Shqipëria ka pasur nga 2005 deri më sot. Është një rast i mirë për t'u takuar të gjithë, për të pasur mundësi që të shkëmbejmë opinione, vendime, por dhe për të kujtuar ato ditë mrekullueshme që i dhanë jetë krijimit të Partisë Demokratike. Në këtë rast do doja sigurisht shpreha të gjithë satisfaksionin tim që kam qenë pjesë e asaj lëvizje studentore, e cila i dha jetë Partisë Demokratike, dha jetë krijimit të forcës e cila ndryshoi sistemin politik në Shqipëri, e cila pati mundësi që të sillte sistemin demokratik në qeverisjen e vendit. Një omaz shkon për ato mira studente dhe student që u bën pjesë e atij ndryshimi të madh që ishte kthimi i Shqipërisë nga një diktaturë totalitare në një vend me ëndra demokratike, në një vend demokratik. Në këto ditë kur janë përjetuar pas demokratike nuk mundemi dot asgjë tjetër përveç se nderim të gjitha tyre mira studentëve dhe intelektualëve të cilët vun ëndrat e tyre në altarin e demokracisë për të pasur këtë realitet që kemi sot. Realiteti cili e shohim përmirësohet çdo ditë. Burime, gëzuar fesën, jo vetëm të Patosit, po fesën tonë të gjithëve ne, jemi sot këtu, që kemi qenë këtu edhe kur kemi qenë pozitë dhe kur kemi qenë opozitë, e do të jemi gjithmonë në realizimin e programit tonë, jo thjesht për ne, jo thjesht për një grup njerëzish, por për gjithë shqiptarët, për gjithë patosarakët, për gjithë ata cilët kanë besuar tek ne, kanë votuar tek ne, dhe e vërteta është që rezultatet janë. Terrori komunist ka qenë i papar, ka qenë me dhjetra intelektual të persekutuar, të dënuar, të internuar, të masakruar, kështu që dhuna komuniste në vitin 1991 ka qenë më e ebër në Patos dhe në Fier. Kemi parasysh që edhe shoqatat e para, shoqatat e nverit u krijuan në këtë rajon si rezultat i terrorit komunist. Por ajo që është më e rëndësishme sot në këtë ditë mbas 21 vjetësh është forcimi i strukturave të Partisë Demokratike, bashkëpunimi me gjithë aktorët dhe faktorët, kështu që dhe dega e Partisë Demokratike të Fierit ka një bashkëpunim të mirë me degën e Partisë së Patosit për të koordinuar punën, për të forcuar strukturat dhe për të qenë të gatshëm për një fushat sa më aktive, sa më paqësore, sa më qytetare për vitin 2013 që na pres dhe kemi të drejtën tonë të besojmë dhe të shpresojmë që Partia Demokratike përsëri në vitin 2013 do të jetë një parti në pushtet, fal një bashkëpunimi dhe riorganizimi të gjithë strukturave të Partisë Demokratike. Kështu që shfrytëzoj rastin, t'i uroj degës së Partisë Demokratike të Patosit fitore dhe suksese, të punojmë së bashku për të arritur qëllimin tonë të përbashkët fitoren e zgjedhjeve 2013. Pas përfundimit të procesit protokollar të aktivitetit, demokratët e Patosit festuan së bashku me të fturit e tjerë dhe uruan njëri tjetrin për suksese në zgjedhjet e përgjithshme parlamentare të vitit 2013 dhe vazhdimsinë e investimeve si dhe realizimin e projektit të shekullit për ta bërë Shqipërinë pjesë të familjes së madhe europiane.